Mitrovica, televizioni parship në rajonin e Mitrovicës. Më t'i e atje. Qa herë? 2-3 vjetë i ka, por. Ashtu t'i shë. Po do këtë ma shumë. E, të ne me nishëm komë. 3 tonë gurbet. Këtë baba jem, ma e ra në strojtësa gurbet gjilët, se strojtësa e lipsit. Po a ki këmë gjallë atje atje? Po. E ka baba, a ki? Po, baba në kam. E nan? Jo, nanëm ka vdek. Nanët ka dek, ha? Kësa në përgjenet, shka me bo burë ditë e dek që jim tonë. I martu ma jesh. Jo. E, fëminja ki? Po mendoj atje, në Gjermania ke pas me femën e nej. Pa, ashtu. Do të dhëtë nuk ke ko bashkë pa martunë. Jo, jo. E fëmija ki ati? Jo, jo. E, që tu bom pëllqenë për djarë, se nuk qitë të fara gjithë ka. Peshe edhe ti veç është për shumë në shërri në këtu. E, këtu majtës. E, këtu, ha? Po, më në herë. Sa të këmbërsh? Të që mërë të mërë. 7 fëmijë, që 5 vjetë në kanë qitë për punës. Mërëj, mështë. Mërëj, mërë. Natën e mirë. Natën e mirë. Mërëj, mërë shumë.
Pravo. Ljudi. Da. Nuk pas ka arru me si të qaj. A që pia qaj shpesh? Edhe në burga? Që shumë? Jo, pak. Gjellë për përgatit vese, po? Jo. Po më përgatisim kuzhinjerët. Bom. Lull. Kone ke për në artes. Unë jem plak. Nuk mundë më. Nuk le më të largohësh. Bob, unë erdha me biljet një kashe. Edhe unë kam nevoj për ty. E sa për më artes, ja vëjtë si. A gjenë ba bloku ty shkuse. E gjej unje që më shkon frishtati. Po kom frikë se ti do t'a gjejsh atë që të ti shkoj shtia se për shtati. Ati kusht qete një rysur, ku të pa rrugët të rëpe nga rrugën, në tjajt derdhe mbi ty më shiren. Mëzët më shpjesh, ati ku të djek mali për nënën, për babën, për shokët.
i premtoj vetës se nuk do ta përqafoj vdekjen para se që përqafoj juve, juve që pjo lë. Rrugën që për lë, le du t'a gjej, se është solisur me kokra lotit që nuk thahen kur. Shpejt do t'vi, do t'vi, se do të përmalohem për babën, për nënën, për vetën time që për mbetet këtu, më mbetë që i shëndosh. Ej, Marlene, si shkohë ti, ndru kujtistarën e klasës. Erë një profesor gjuhë shqipe dhe ato bon kujtistar klasës. Po, Bufi, dolin pension? Bufi? Bufi në shpirë në i bedriu? Ha. Po e shpirë në i voty? E di. Ej, Marlene, sa herë të kemi përmendë? Për të mirë apo për të keshë? Për të mirë më idiot. Dish, shumë jemi prej. Kur në lojmi se po më mëshme punë të zekshma tjetë. Qfare? Po, me që të që këto lullë. Tjedin, shkollë ke qonë zanë të mirë. Po atje nuk po pranua për ministrë të arsimit. Lullë, nësëm, shumë mërzitë. Kur në të gjeva lejnë se jenë burë, besom. Thëshin për do piktura. Po të edhe se unë piktura e bukur, andaj dhe mirë është me hajnin e pikturave. Shka këtë keqe, nëse prek. Vjetë për pasenikut, shqitje pasenikut. Edhe kërk 8 vjetë burë. Ljull, të regon një shka dërtetën. A, jorë, për qëtë mona... Dero. Jam gopër me burgjet e Evropës. Ta shërë dhe mungi me burgjet e Serbisë. Jo. Erdha të ngopër me bukën e Kosovës. Me ujnë e Kosovës. Edhe me venat Kosovës. Nga ditë. E më idiot. Këtë kohën të po në mu të shërë në jetë? Atë femënë? Jo, mërë, po, e shenë ka me në djallëshin. Në shtë akot djallëshis. Një djelë dojës. Po? E, të ki qefa? Të të bëjë vatë. Po, i tregova dhe babit. Do shkoj me Besin. Mirë, shpirt. Ke fola të mjaftueshme? Po, kam. Merri edhe këto. Po, e ke kujtë, shpirtin, Besi është djalë shumë i mirë. Besa dhe i familjes së mirë dhe i familjes së pasur. Pse lutesh, ende është 4-15 minuta. Ai, kam parë një palë këpucë të mira. Më duhet i blej. Tung, babi. Tung. Tung, mam. Ciao. Shive me. Kalosh mirë. Ke kujdes dhe mos u vëna. Na urrit, qukëse. Urrit. Së shpejti do t'i bëjtet të të mbërjetet. Mm-hmm.
Shumë të bukura. Vërtet? Shumë të pëlqej? Shumë. Shumë në katrorë. Si duket që e në kanë të fundit. Kësafsh. Leonora? Jota! Qka po bën? A je mirë? Mirë po dukesh? A, do të vijë sonde në masin balë? Jo. Se? Do të shkoj sonde në teatr. Teatr, pas ka ndo një shfaqit e mirë, eh? Po, është një shfaqit shumë e mirë. Atërë, kalosh mirë. Falënderit. Edhe, thonë, shikëm e. Mos të shikohat, hajnë. Hajnë? Është si qeshët. Vërtet është simpatik. Ku është simpatik? Kë? Bashkë. Ani, ki vendosa? Pa i, s'kam qka të hamendin. E ka për detyra. Ani, shatë më bërë për tyra dhe ishte? Jo, po... Shaki? Gjero... Këto para i kam nga një piktur e renesansës. Piktur e bukur, por e vjedhur. Parat janë të vjedhura. Unë parat tjera s'kam. Unë duhet të kontriboj për parat tjera s'kam, këpëton. Tutër, qëjti. Kontributi një ishajnë është... E diti. O, Lull. Arsimi, sa të ka nevoj për pare. Por jo për parat e një ishajnë, qëfar jam anë. O, me këto pare, që qënë ti, zëvlluat njëmri hajnëve që pare jeti. E rritet njëmri studentave që pare u dushë më konë ti. Alles kla. Alles kla? Gjëmërisht, a? Kja rrushe i përkret. Ljoll! Që e dulli? A për njëmë? Ha? Shire e mirë. Beqa. Ljoll! A jë mirë beqë? Pas nga rovë, njako. Besh, apë gjë? Po, Gjulli. A ti ku lushim, besh? Bash. Po. Hajta, hajshko. Ja, betë. Le, pasë. Hajshko. Më cikonë. A ma krejtë. Jo, a me dy. Jep. Meri krejtë. Jo, shkrejtë. Haj. A? Shë pëtë dobu? Shë ki? Ska ndëshua? Budala s'pjafit. A t'pitot? Ku lushim e topet e? O, lull mëne, qësh një mëne? Mirë, dhe me shëndet. Mirë. A hoqë e zame për? Jo. A ma shatë parë ku fukin mëne? Po qësh jo. Ta në kohë më bashkime atje. Qësha me shëndet, ajë? Mirë është për malu për ju e shumë. Asha, zotën se ti, ajë, ana ma shumë. Valla, e laj e shumë. A, pa, se s'po vjemë mërë dëqysh me dëpërtuar. Me na hje këtë mollë, këtë zhegë mërë. Sa ti krynë do punë të vogla këthe, sikur që u këtheva? Sikur ti që do punë të vogla, 15 vjetë, e 8 vjetë në burgë. Ne, se, shkoj shpejt, mërë. Shëtë vogla. A, jërë, shkoj shpejt. Asha, zotën, shpejt. As për ta, as për ni. Këma një pra amaneti me ti. Këma në për hajkoft. Në ka që një para. Po, më pak e një qka. O, ju rritë nera i për në shneti.
edhe ty të rritë mera, se këgja avoli e në këtë mi pru. Jo, bre, s'ka problem. Po e disi ti për to. Po më tha diçka dhe për... Zemra jem e din. Qysh me quaj? Po bo shtir, nuk po dilet kalaj. Po tut na mos mos Allah ne le. Për me kalu kupinë s'ka problem. Ne i kemi lidhe të sigurta. Po thua. Po po, sigurta. S'ka pik problem. Dhe gjova se për ndjekim për ushtria, po. Që për ndjekim për ushtria, po zdo muj vine, e që aty në rëthojnë mëre, e lypin, dhe djenë poshte, në të anek, ne, ku do që jam gjithë, me vezves për i pasha zotë. Po, erdhen, po, e në qënë, o. Kjo, pun, ka morë, fund. E, mi zotë. A vole, pja, voj, se kini dhe. Kaj, s'ka problemis. Se? E, kemi për të tyrë. Djalo, ma adinat biseren që pa të mba kur erdhe. Po, po, po. Si duket, ti s'pas ke bërë kur farfunen. Ta gjenë ty bablo ku një mëmësit. Ma sigur dhe ma saglam. Një që të shkon për shtati ty. Bob, e kam dhe të takove dhe rime. Kam një farfunet, bo. Nalj! Si duket, ti diçka po fshet për i meje. Qka është bëllë? I pash një falë këpucë se femre me dhomen tënde. Të kujtë jënë, kujtë jënë bleve? Për vete, bëllë. Kishë mbetur të pundit i bleve për vete. Më për që jënë shumë. Ke ble këpucë femre për vete? Po, pëse? Të pas ka prish Evropa, krejt. Ha, ha, Mërë birë, mërë birë. Ciao, Shpirt. Lista? Po. Sa mesaferi ke tuar? 200. Do që me jetë të papi, o si të kofare. Ku është ai? Në dhomën e ti. E di ku isha? Ku? Ke roba që i fësia. Dhe? Pustani është i përkryer. A, mesa të bëhet gati? Shumë mirë. Shpirti im. Po i mbushtu të të mëdhjetët. Oh, mami, më në fund, më në fund të të mëdhjetët vjetët. Më në fund. Vetëm të gjëni. Tung zemër. Tung. Për asilin e Kosovës më vanë 20.000 marka. Vanë si anonim. Para me ndoni, aq kushtot vetura ime. 20.000 marka? Kjo është gënjeshtër. Kjo është të na provokojnë që të japim e meni. Sigurisht. Po t'ishte kështu, mik tam që shkret, nuk do t'bëstoni në përbodrume. Më lirë do t'ishte si kur qeveria t'merët me përvisimin e kushteve, në arsim e shëndësisës a që shpikin gënjeshtër në për gazeta për dhënësit anonim. Po babi, mu për këtë, dikush jep 20.000, dikush jep 50.000. Që neve sa do pak të na regulohen kushtet. Edhe unë besoj që është vërtet. Po? Babi. Nuk kishtë qenë kërë sigur, edhe ti të i pjetë qëka. A, mjaft, kam dhe anë unë bje ime, kjo që shkruan gazeta, kjo është gënjeshtër, fillim. Pse, a, pak të duke që po e japim
5% shë? 3% mamë, 3%. Në regull, 3%, se pak edhe 3%? Mire, kjo, që është kjo 200? 200 shka? 200, po 200... Babi, nuk i kupton ti këto këto. Njëzët mi mark. Po ljullim vetën. Po dhe? Po s'po të qara pa të rëgu. Qa s'po të qara? Po jo, i thash një piktor. Djetë. Hej, po i së rritë një shka thamë. I thash emni se të rëgohëm. Po? Ja, ja. Thash një kolegi Leonardo da Vinci. Po ma shkullu vëtë. Idiot, të rëgohëm. Ja, sërëzisht, sërëzisht. Thash, ina të zyre. Po? Mirë dita, mirë dita. E shkon të rëvetë. Edhe? Një qikë edhe lidjem. Nëjse, që? Kërë e këmë zerë, 18,000 markë, krep, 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 krep. Po, unë i mati mi dha 20,000, 18,000. Qëka, të këshirë? Qëka ovo? Ljullë halakat, edhe? Një duhet në gjepat. Qëka? Në fund gjepit. 2,000 markë. A, kujtove që... Ja, përbaj, këma. Sërëzisht. Kërë e këmë qitë 20,000 markë, ljullë, në tavolinë, pesëm. Sërëzisht për flasë. Jënë terë, jënë tranu, jënë habit. Kush, tek, qysh, ta thirë me i gazetora, nëjtë këndej. Tash, jo, nuk jënë të mija. Kush? Tash, një shoki jemi, punën në Gjermoni, tash ka pas dëshirë për arsim, 20,000 markë. Nëjse, qfar respektin për në bu, lullë? Qfar, kafe, rakim, ullë? Në më do në tonat i shore? Po, po, po e delin bujkë, sëtë, në sigurit, sëtë bëshë dollë. Po. Lullë, shumë ki bo mirë. Shumë gjestë mirë ki bo. Ja, lullë. Ku më marrë me pas, hejna së kërti. Të pyes kush i ftoi? Po unë i ftova. Pesja nuk është ditëlindja ime. Jo, pikë një. Ata erdhën të paftuar. Unë i ftova edhe pikë. Vërtet? Atëherë unë do t'i largoj. Pesë ndalu. Sot.
Zotrin, më qenë se jeni të paftuar, ju urdhëroj të dilni më një herë. Dero, e ke ftesat? Ftesat? Shoku Zotrin? Sneva? Prania juaj, Zotrin, do të na pengoj ahengun. Ti do më thonë neri pa ftesa? Po. Që ftesa? Në që në është, që të vetë së të do më njërë është vramë që. Esë me fujtë. Poshtës. Nuk të lejoj të më ofendosh. Ata janë musafirët e mia, kupton Besi? Kuptova, Ljosa. Shumë mirë. Tani mbyllë gojën. Mbyllë. Qështë të gatë qështë të kanë gusë? Qëmë, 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 Слава Богу, спасибо. Жди его на мой лап. Мин Рома, уриме. Zotrinë, unë asgjë s'po e kuptoj. Ti s'e kupton? O diçka. Hop, për kam. A ti je kritik? As e kompon ti. Po dion. Urdhëni. Shtet tash ti mos e ndryshon aty, morë vesh. Zotrinë, ju lutem, shërgojeni. Ta pasojini për dorë postë ta lidhë poshtë syt kanalizat çese. Këtë gjë unë, po nervesh ajë. Unë asë dhe nuk e lejtojnë, së të shkik ishtë një sytë, unë që shëtu ka dole. Qaj më dola? Unë e përfori ti për të më i. Pse e kingus? Me ju thashtë dhe njerë se asë të kom parë në do një erë. Pse e ki parë në do një erë, së të të dyti ka dole. Ku i ka të më shumë? Që shë për thamë? Këtë u këllë i ka unë e morë vesh. Se të i dhe i kështu të të së përshë vesh. Ku i kërë në së bo? Morë vesh, që të një keshë për për ti, qërë djerë, të kapanë të një, lojtë malë, për e vetë më shumë, këtë stash. Qërë mojnë malë, morë vesh atë ashe, ja. Gjosa, me ndajnë të shi. Me doa. Gracias.
mendoj se unë përjet. Një dit kur të shoh, do ta kuptoj se ti gjithmonë ke qenë këtu. Shkosh në Bratislav, para që të në këtë adres. Ata të marin, dërgojnë drejnë në kufi, në ta në kufinit për të Ahmeti. Për të tërë, mësë mërzit. Ba ju bre burë. O, mërë lëllë, qërë bësë më mërzit? Hajtë të veç kanë zëmë muë. Njënë në syjë vlo bre kom atje, tjetërin, pesja e atje. Unë ashtu që për jesë pa të syjë, për jesë sërë mërë këtu. Vesh i kom shprejnë sa tu përëndia më rëllull. Mos një dit po më kthejnë një tonë zbashkuj në Kosovë. Do të kthejnë vëstajrë, po të jabë besën. Ishola, Zoti ka bojë mërë. E vini me ato dëshirat që edhe ju që i kini edhe marë po për që i kini. Ajde më shprejnë se po për e të kjeri. Po, ha? Që më rëbija? Ajde më dhe. Ajde ishola, për e ajde. Rrugë e marë. Dona Alon, se lovë, anjetë të tonë në se lovë. Bo, mësë mërzit, do të këtë e nga shpetë. Kushtola, bëbjë, për shënësh. Rruga e morë që, falja, gjithë. Shtoma tjeta, mirë poshën, falem deri për këtë punë. Ka përse. Shta harëj kurë. Hajbe pasë të erë. Shola, mirë, falëli. Kelul, a nuk je lumtur me mua, apo është diçka tjetër? Mos foj marzira. A prej ku shkuar i Armendit? A kush është tani kjo Armendi? Armendi është një djaloshi i kur nga ushtria. Është vllau i një miku tim të vjetër, kupton? Mua më pëlqen të udhëtoj. Kam dëshirë të jetoj në Perëndim. Perëndim? Ti nuk e nje Perëndimin. Nështë të ke parë në kartolina, apo nështë të ke autorë dhe në ekskluziana. E ke parë dhe për filma. Por ai nuk është përëndimi vërtet. Si me ndonë përëndimi vërtet? Ashtu. Përëndimi vërtet është atje për një tuar unë. A si është përëndimi vërtet? Trego, qëfar është? Atje djeli kur nuk linë. Në të tjene gjatë, të kërëtan. Të shqiptarë të tojë mirësirë. Falë, ashtu pa menduar, pa lidhje. Lullë, unë dua të jetoj atje ku jetoj në dhe ti.
mirë Resi. Flasun me të. Shpir, qëfar ka ndodhur? Ajo bushtër. Ajo ne mori fityrën. E ka ofenduar djalin e zotri Bedriut. Kush? Vajza e mamit. Ajo që sa kohë është me një farë? Është me një piktor. Joj, budalache! Me hajnin e pikturëve! A i vërtit ka një biografi të keqë, por është njëri i mirë, më do. Edhe qka është më kryesur e është përmirësuar. A i ka vendosur të kryoj familje. Familje? Me ty të kryoj familje? Me bjen time të vetme? Një hajnë për hajnë? Babi të lutë e mëse ofendo. Unë e duatë. Po djali, zotri Bedriut? Besën e kam vetëm shok dhe asgjë tjetër. Tjetër pun që ju ma keni imponuar që sa kohë. A e dim ti kush është djali, zotri Bedriut, moj budalache? E di! A e është hajnë për të hajni. E ti e poltroni ti, e shërbëtori ti. Keni vjedhur dikur bashk. E tani në pleqëri i kujtoni ditët e bukurat të komunizmit. Njerëzit si ju, vën që shumë të rritë të dalin njerëzit të kërkojnë fatin. Njerëzit si kur ju vën që gjithka... Të shkosh në shtëpi, tu kërkosh fali për në shumës. Unë më nuk shkoj atje. Po të mos më duashti, unë të shkoj të pëjve të prasje. Mos të pëjve të prasje. Do, shkoj në shtëpi anë dhe janë se si u atë presë. Po. Po, vetëm, mirë, vetëm edhe nëse njëherë, unë... Që dojë, së të përri gullon besa. Të shkoj. Kështë besa. Besir, urdo, e mirë. Këllë të tarën. Këtë gjumja? A, po, pak, po. E, di në fërë punët pësit dis. Po. Ska nevoj e që kam gjetë një vajzë bugën, Ljosh, ku të shopre edhe vetë këki mu bindë. Ljosh. Êshtë vajzë da një farë, është vajzë da një farë, së është në rastë i vajzë e pujtë, po është vajzë, më kumë. Ljosh. A, bob, që ka, bob? Armondin. Ve Ametin. Qka? Kar me një rafete? Me kofi një band qeke i vrau.
Jus, jus a shpirti manit, ku ishe gjerëtani? Ku mbete, ha? Ku deshe të shkosh? Si mundet a lësh mamin vetëm, ha? Babi, t'lutëm falë. E di qka, nesër është e diele, babi është nesër në shtëpije, do t'ishte e mirë t'aftosh në kafe. Qështë do kove ashru? Qështë do kove ashru? Une e kum prit dhe isha bohën bashke rrinë pak një kohë e vjene e dit e vin e shumë edhe her e merë një dojkë me ta e unjë me një sofer vallohet Vesha dhe me të eksha të në atë ben, rëksën këshme. Se aji, moa me të që 15 vjetë, si në ka dorë për shpi, kur po t'y bële ke po t'jetë, më veti. E më gjithë sotë, asë në unë asë. Moa të ratë asë blaznit asë, kur po shi shoka sështë, asë 15 vjetë jëtë moja. Mirë po, në zënë të ditë, ditë e shtira. E po të më qështu me ronë prëdhin. Prëdhimi madhë për mu pasha zotin. Nuk po dika. Unë e qëva me imet tash mos po bashkohet në vlatje. Mirë po, po ka konë ma mirë më smequve. Sot si peshin i vetë edhe pleqnia dhe. Që ato dy. Drita syve i këm pos, edhe atë më shumë, veç përenia i shodha. Mirë po, edhe i zetë vjetë, veç me pani që është zhollë, po që është mërë puna. Këto e mora me qua ti me bo bashkë, në vlo, e lëndit, pasha zote shumë të tjetë. Vala, bodë. Bolshtirë. Jo, Leonora, nuk kam ko. Do të shkojtë e Luli. Psa, a nuk ka shku Luli jashtë ta? Qka? Ku shkoj Luli? Kush tha? Jo, gënjë e shtrosh, nuk është të vërtet. Jo, Leonora, jo, nuk është të vërtet. Mirë. Falem dirit. Tungë. Dhe me thonë, preme të ija mjeti pas ka pas probleme ta. Po, Vera. E mua më duhet të shkoj. Lull. Unë të kuptoj. E di se ki pas ta mjeti në shokë. Për më sarot i shka, i ki pjahë në shpia. Andaj, jo sa, ti e di, i ki vahti për Matias, a djallë. Zero, unë edhe këtu të më skëdhe më kur atje. Po të gjaku ja veti, po më thretë. Ullull, hakmarja... Hakmarja është primitive, kur vritin vlasë me zveti, shokë me zveti. E të më thretë ju i vlonë? Jo, blerë, jo. Do t'ja marrë ahmeti të gjakun. Do t'ja marrë. Atër do t'bije dhe unë e pra lullë në ty. Jo, ti rikëto, kujdesu për plakun tim. Rruga ime është në qatë. Ska nevoj ti me mësu mu. Nuk pjo vetë më lërkoru në ty. Bzero! Shuj, vjosa, lëj. Thuaj se... Nuk janë në shtëpi. Lëj? Ti po këtë janë që nuk janë në shtëpi, a? Jo. Nësë janë këtu, këtë. Thank you.
Unë nuk po kuptoj asgjë. Jo, se ti... Ti një vajzë e mirë. Unë jam në tjetër djallë. Mjaft më me këto budallaqe. Çfarë ka ndodhur këtu? Unë jam një hajë, një pis i plisht, një mashtrues. Nuk është e vërtetë. Po, është e vërtetë. Unë jam hajë, kupton? Jo, Lul. Ma më duhet të shkoj. Ty... Hanë se vashpit. Jo, mos më lejë. Ma më i për ty. Jo. Hanë se vashpit. Ma më i për ty. Lul. Mos më lejë, Lul. Selyl. Qapse? Qa se fa të vërtetën? Të vërtetën e më tu. Po, va? Po. Unë s'ka pas të dojtë të dashoj. Ima. Ljero. Në një gjikuar të jetoj në erësirë. O, ljull, ljull. Hadë pra, hesim. Hes. Dërimi kemi një punë zyrtare. Kthehemi për 2-3 ditë. E di. Mi ke pas shok. Inshallah do Zoti e kthehemi prap. Dërimi. Mos e rrezë. Doni me ne, shan turist.